dhe jam shumë dominuese. Mirë, po mrena kur futesh aty, siç tha edhe Lidi, unë tekstet e këngëve të mia nuk më kanë kujtu. Nuk e disha si ja fillon teksti i këngës tem. Është shumë blokohet truni. Strategji nuk kom pas, kur kom hi mrena e kam pa që shën ka lunë banor tjerë, edhe kom fillu me kuptu pak qysh. Ender, po une nuk kom pas për shumë mendim që du nga me bu diçka për mu bu viral jashtë, këtë pjesë, as pak se kom mendu. As unë as Lidi se kam mendu, jemi të sigurt. Njerës kanë hi aty përgaditun për një kohë shumë gjatë. Unë e kom marrë vesh për shumë që kam u fut mrena një ave gjysë para dy. Po pse ke vendus? Qka ka qenë ideja jote e parë për me i thonë po? Jo vetëm shpërblimi, sepse Big Brother shumica e din që nuk do t'a marrin shpërblimin, dhe shpërblimi shpesh nuk është qëllimi kryesor i hyrjes në shtëpi. Pse ka qenë arsyeja jote? Pse ishte një po e jotja për me u fut në shtëpi? Unë para se me u fut në shtëpi mrena, kom pas shumë blokime një jetën tam jashtë. Jo si depresion, po nuk më ka funksionu kur gjo heq. Edhe në momentin që më ka ardhë si ofert, para se më mardhë oferta, jam lutë ishala hapet një derë, e kena diskutu bile, ishala më hapet një derë, se so kam hec kur gjo, rava si depresion, edhe kur ka ardhë oferta për bikë, më thash që kjo është mundësia jam e fundit. Ashtu e ka menu. Pra këto e konsiderove derën që tu hapë, si përgjigje ndaj lutjeve tua. Po. Mirë po, e kam pasë si një mundësi shumë të madhe për jetën tam, edhe për ekonomin tam, për mundësin për si këngëtare. Kam pasë shumë këtë format. Pra ke mendu që do të rritësh adhuruesit, ndjekësit, edhe më pas taj ofertat për ndryshme për punë. Për punë. Mirë po, kur futa mrena, gjithë shka ndraj, nuk e menoj shasë qatë pjesë që e kom menu para si me hi, u blokova, ndoshta nejta dhe në hi e në njerëzve, se nuk e kom kuptu, tash po isho banor tjerë, se unë që jam jashtë, tash po muj me vrejt, që për një me nejt me shumë banor që flasin shumë, nuk është mirë, se nuk tjepet mundësia as me folë. Unë e di që kom nejt për shumë me Ganin, unë e kom shumë shokt mirë, e du te për fort, me Bucin, me Santin, po ata kanë pas debate ma të ronda, edhe unë kom nejt gjithmonë të ndëgju. Nuk kom ndërhy, se s'kom dash me ndërprej fjallën, nuk kom dash me ndërprej muhabetin, kom prit, apo më vje koha me folë unë e vetë, apo ma lejon, dikush vazhdo brek. E kjo nuk funksionon, mrena. E reality show para prak, përshirë dhe Big Brother Kosova, ose edhe reality show të ndryshme në përbot, nuk ke qenë shikuese? Nuk kam qenë, heq, jave në fundi, do me thonë që e kom marrë vesht, kom hi, kom shiku, keshe ku pak për një javë përgadit. Po, nuk kam qenë përgadit me, heq, për me ufut mrena. Nuk duhet të ketë ndonjë lloj përgatitje, sepse Ledi ka qenë banore një formati përvojë. Po thotë që nuk është dashur të jetë me personat që flasin, ndoshta kur e shikon shumë edhe fillon të mësosh. Se ne kemi harruar ç'është lojë. Unë kam kriju shoqënim rana, kam harruar ç'është lojë. Unë atë gjë, ja ndikon nuk e kupton nga jashtë, absolutisht nuk kuptohet nga jashtë. Kur jeton aty brenda, së pari ndikon shumë tek shëndeti, gjumi, ushqimi, mënyra se si ne shfrytëzoshim energjinë, çdo lloj debati për ujë, për bukë, për çdo lloj gjë të vogël, dhe kur nuk e ke për shembull, shpesh na kanë dëgjuar të jashtë duke u ankuar për bukë, ndërkohë që buka vinte. Unë kam ka për banor duke vjell bukë, duke mshefur bukë. Duke më shëfër bukën e gojës. Kush e kam shëfër? Tregona. Ako mësë të tregojë. Tregona, ta një dalë me të një. Duke më shëfër bukën e gojës.